Mirë, do të flasim për ndërtimet. Nuk do të ndërtimet nga brenda, por do të flasim për ndërtimet nga brenda. Nga brenda, po në një tjetër sens, pra. Patjetër, është në fakt e Marta është dita që ne i dedikohemi arredimit ambienteve të brendshme. Jemi me Agisa Xhemali, arkitekte, kënaqësi të kemi. Shumë kënaqësi. Mirë se erdhe. Do të flasim sidomos për ata fatlum që mund të kenë për të arreduar një duplex. Çfarë është një duplex? Atëherë, një duplex është një rast i veçantë në fakt, që jo të gjithë në fakt kanë fatin që ta kenë. Dupleksi është mundësia e të pasurit një vilë në thonjza, apo një rezidencë brënda një apartamenti, apo një apartamenti të thjesht, apo një godine multifunksionale. Pra, në një palat, kur gjithë kanë nga një apartament, ti ke fatin të kesh një vilë. Po, dhe kjo mund të bëhet me anë të një projekcioni fillestar ose me anë të një modifikimi, siç mund të shohim për shembull edhe në pallatet e vjetra, kush ka arritur të blejë dy apartamente brenda të njëjtës shkallë, ka arritur të bëjë këtë komunikimin e brendshëm duke krijuar kështu një sigurisht, por në fakt nëse i marrim të dy rastet specifike dhe flasim paralelisht për secilin, do të thosha që në pallatet ekzistuese ose pallatet e vjetra që shuan ndryshe ka një farë problematike. Për shkak të tërmeteve që ju folët pak më përpara, janë kufizuar ndërhyrjet në këto lloj godinash dhe kërkohet që nëse ndërhyet në këto lloj ambientesh të ketë një për llogaritje e cila bëhet nga tre konstruktor dhe firmoset nga tre konstruktor që ndryshimet konstruktive që ti po bën brenda apartamentit tënd nuk prekin pjesën e sigurisë së objektit. Atë që po flisnim në temën e parë më shumë gol. Po, ajo patjetër. Meqenëse edhe ditët e fundit jemi afër tërmetit. Gjithsesi, ajo që do thosha në pallatet e reja është shumë e thjeshtë sepse ti e ke shumë të thjeshtë në momentin që blen dy apartamente njëri mbi tjetrin, pra sepse kjo ndodh normalisht, ti mund të blesh edhe dy garsonjer, pra për të kursyer, mund të blesh edhe dy garsonjer njëra mbi tjetrën, po njëkohësisht mund të blesh edhe një 1+1, por edhe një garsonjer. Në fakt, kjo do të ishte një histori shumë interesante, pikërisht blerja dy garsonjerave njëra mbi tjetrën, edhe për shkak të parave apo buxhetit që mund të shpenzojmë për të ndërtuar këtë dupleksin ton, sepse ka disa raste që gjejmë një apartament me çmim më të mirë, pikërisht prej faktit që është garsonjer. Kështu që çfarë bëjmë? Dhe më dy garsonjera. Sigurisht, dhe kjo është ajo që po kërkohet në përgjithësi, por tendenca e ndërtimeve, në fakt, kur arkitektët projektojnë, sigurisht që projektojnë në bazë të kërkesave të investitorit, dhe investitorët janë më tepër te tendenca e 1+1-shit apo 2+1-shit. Garsonjeret në fakt i eliminojnë, ose mund të bëhen nga vetë ata që blejnë apartamentet që i bëjnë ndarje në dy garsonjere. Pra një 1+1-sh e ndajnë në dy garsonjere. Sepse, në fakt, nëse flasim për shitje, për trend shitjesh, garsonjeret nuk është se tërhiqen, pra nuk blien, vetëm në zona ku ka student mund të kërkohen. Në pjesët e tjera të Tiranës nuk është se kërkesa është e lartë për këtë lloj tipologjie. Një tjetër kategori fatlumës janë ata që kanë apartamente me një lartësi shumë të madhe, të tillë që mund të lejojë një le të themi ndarje horizontale në këtë mënyrë. Do të na japësh tani disa udhëzime? Patjetër. Për secilin nga rastet. Në foton që neve shohim, në fakt në ekran, mund të themi se jemi në rastin e një tipologjie, pra duplex, por double space. Ajo duket si bibliotekë kombëtare në fakt. Ajo në fakt është shumë klas, jep veçantia ambientit. Është një element i cili përjetohet në të dy katet, në lartësinë e të dy kateve. Hapësira që ndodhet mbi zonën e ditës na bën që ne ta perceptojmë, hapësira e hapur, pra është bërë një çarje solete, na bën që ne ta perceptojmë ambientin në mënyrë shumë interesante. Pra ne ngjitemi në katin e dytë nëpërmjet shkallëve, kalojmë tek pjesa përpara bibliotekës, që është tamam si një pasarelë, dhe shkojmë tek pjesa e studios. Në këtë rast ajo është studio, por mund të ishte edhe dhomë gjumi, dhe janë ato efektet kur arkitektët apo ato trushet që arkitektët përdorin, pra ti je në dhomën e gjumit dhe del në balkon si thuaç dhe shikon katin katin përde, pra pjesën në zonës së ditës. Një element tjetër i veçantë, pra këtu është përdorur biblioteka, po një element tjetër i veçantë janë oxhaqet që vijnë që nga lartësia e katit të dytë
ose më sakt nisin nga kati parë dhe shkojnë deri në katin e dytë. Këta janë oxhak në fakt që kanë një kosto, kanë një kosto relativisht të madhe, por që japin një vlerë estetike shumë të lartë ambientit. Agisa, mund të pyes këtu? Të shtoja vetëm diçka që mos e haronim. Tek pjesa e fasadës së xhamit, pra zakonisht këto lloj tipologjisht duplexet kryesisht tentohen ose përdoren në ambientet e kateve të fundit, pra në dy katet e fundit, sepse në pallate zakonisht katet e fundit për shkak lartësisë së numrit të kateve katërheqe, pra objekti nuk është njësoj saç është në katet më poshtë. Tërhiqet dhe zakonisht ka një verandë. Mundësia e verandës na krijon që ne të vendosim një fasad xhami komplet, një ambient të gjelbëruar patjetër, një gjelbërim vertikal i cili na bën ta përjetojmë ambientin, pra me një farë luksi dhe të krijojmë atë iden që ne jemi brenda një vile pavarësisht se jemi brenda një pallati. Mund të pyes sa raste të tilla kemi në Shqipëri? Ka, në fakt është tendencë në të gjitha pallatet e reja, kryesisht katet e fundit, kjo është një gjë që bëhet dhe realizohet. Por duket që ka një kosto shumë të madh. Duhet këtë gjë. Patjetër që po. Atëherë, lartësia është lartësia e katit normal që shkon 2.7. Pra 2.7 është kati i parë dhe 2.7 kati i dytë, e gjitha shkon domethënë tek 5.4 në total. Sa lartësi na duhet në fakt për të bërë një duplex edhe në më të keqen e mundshëm? Në më të keqen e mundshme, do thosha që lartësia e katit sipër, lartësia e katit sipër nga eksperienca jonë, e di ku ka ndodhur tjetër, do me thënë që të mos dalë nga tema, në palatet, që janë dyqane në katet e para, që janë pas llogaritur dyqane. Zakonisht njerëzit aplikojnë shumë për ndryshime destinacioni, pra e blejnë si prom biznes dhe e kthejnë në ambient banimi dhe krijojnë pikërisht këtë gjë, duplexet. Kur projektohet, një dyqan projektohet me një madhësi, me një lartësi më të madhe normalisht, që shkon 3.5, 3.6, ka raste dhe 4. Kështu që çfarë bëhet? Bëhen pikërisht këto elementet e tjera, tilla që janë ndër kate, tip soleta që hidhen dhe lartësia sipër mund të shkojë deri në 2.20. Duket sikur lartësia në fakt 2.20 është shumë e ulët dhe është realisht e ulët, por çarja e soletës në pjesën përballë të bën që ty ta perceptosh ambientin ndryshe, pra nuk të mbyt në kuptimin e plot të fjalës. 2.20 2.20 lartësia e katit sipër. Ah, vetëm e katit sipër. Patjetër. Okej. Po mirë, 2.20 është mjaft. Pjesën poshtë ti mund ta shfrytëzosh, që mund të jetë edhe ajo diku te 2.20, ti mund ta shfrytëzosh për një pjesë kuzhine. Pra, pjesën poshtë pasarelës apo poshtë dhomës mund të kesh vetëm kuzhinën e gatimit, një ambient që ti jo gjithmonë e përdor. Pra që ti e përdor përkohësisht, nuk është pjesa e sallonit që ti e ri. Një bibliotekë, një studio, studimi ose një zyrë ose sigurisht, patjetër, por nëse flasim për ambientet të tilla, të vogla, duke marrë parasysh dhe sipërfaqet që zakonisht kanë dyqanet që këta i kthejnë zakonisht në ambiente dubleksesh, ka vetëm kuzhinat e gatimit do të thosha që përdoren kryesisht. Bukur, mund të shohim një fotografi tjetër ndoshta për ta komentuar? Po. Përveç pallateve Moskat, sa është përgjithsisht lartësia e dhomave? Lartësia e dhomave shkon zakonisht deri në 2.7. 2.7. Mundësi, do më thënë shlartësi që ne na jep mundësin që dhe të ulemi me tavanin e gipsit, minimalisht pak të në 8 centim për të kryuar efekt e ndryqimi brënda ambientit të banimit. Shohem një foto tjetë. Këtu kemi jemi me të njëjtën logjikë që sa po shpjeguam, apo jo? Kam përshtypjen kjo është një fragment, kam përshtypjen që ky është një fragment sepse pjesa tjetër duhet të vi me foton tjetër, kam përshtypjen ose. Kjo nuk besoj që është fragment, se ajo tema është e mbjellë aty në tokë. Dhe njerë, nëse mund të kthehemi dhe njerë, se dini se mund të kthehet dhe ija. Okej, okay, atëre këtu jemi ka mundësi që është në katin për dhe është vendosur pjesa e fjetjes, e zonës natës dhe mund të ketë ndodhur e kundërta që në katin sipër mund të jetë vendosur. Duket se ose, por mund të jetë fshehur. A di çfarë kam parë unë? Po, unë kam parë shumë raste që si quhet papafingo, papafingo. Një çati në formë papafingoje që nga baza e tokës në fakt rritet si një dupleks dhe nga njëra anë është shumë e ulët. Atëherë flasim në rastin e qendrës, vetëm qendra e në qoftë se flasim për komplet njollën e objektit, pra të shtëpisë, vetëm qendra është ajo që është e shfrytëzueshme. Domethënë shumë pak ambient mund t'i ngelet anash, e cila vishet me mobilje dhe pjesa e qendrës pastaj është një ambient shumë i vogël i cili mund të shfrytëzohet në këtë rast. Po. Një godinë e tillë do të thosh. Po, ajo është ideja. Edhe këtu mund të jetë një duplex. Ndërkohë që
Po, dhe dupleksi mund të jetë vetëm në pjesën, në pjesa e çatis, mund të jetë vetëm pjesa e dhomës së gjumit dhe ka një falshkallë që lidh me pjesën poshtë. Mund ta ndërtojmë një të tillë bashkë, do ta bëjmë. Kjo është një tip ambienti minimalist. Unë kam parë në fakt edhe shumë më karastisur me shumë klientë që kërkojnë të mobilojnë ambientet të tilla kryesisht për studentët, kryesisht për çiftet e reja, pra që duan të shpenzojnë pak. Por që ndërkohë kanë gjitha kushtet. Ose që i lëshojnë si bed and breakfast. Edhe kjo sigurisht është një, ky është trend i kohëve të fundit, ëh, ky është trend i kohëve të fundit në Tiranë. Shumë klient paktën që ne na vijnë blejnë apartamente të vjetra, kryesisht në pallate të vjetra dhe i kthejnë ato në bed and breakfast. Ama Agisa po flasim përsëri për hapësira të larta. Ktu jemi në rastin e hapësirave të larta. Edhe ato që ti po thoje pak më përpara, që mund të përshtaten për bed and breakfast apo apartamente për student. Po, patjetër, patjetër. Kryesisht pallatet e vjetra në katet e fundit janë pak më të larta, kështu që kjo gjë na e mundson. Këtë si ndërhyrje. Por që është zona e fjetjes ndoshta do të ishte, meqense duhet të qëndrosh horizontalisht, nuk është e domosdoshme që të jetë 2 metra e 20 patjetër, mund të jetë edhe një. Po si të çosh në mëngjes do të bish do të tavanin me kokë. Shikon, ne flasim në rastet ku ne kemi kushte minimale, kemi dëshirën, na mungon mundësia, absolutisht, sigurisht ekonomike, po edhe mundësia fizike të pasurit ambientin. Edhe këto janë zgjidhje pastaj që bëhen të pjesëra. Agisa, unë shpesher fiksohem dhe humbas minuta të tëra të çmuara duke parë ato shtëpit japoneze ose kineze që në 40 metra katror nuk e di se çfarë mbajnë brenda. Ato janë ambiente super minimaliste ku ka çdo gjë. Dhe ka çdo gjë, kështu që ndoshta do të kemi rast të flasim njëherë tjetër dhe të komentojmë disa për këtyre ambienteve. Ne falenderojmë që ishim ne sot. Shumë kënaqësi, faleminderit juve. Mirësi jona. Më ngeli kështu gjë nga ka lindur fjala duplex. Plex, ja. Po pëlqen argëta, Agisa, faleminderit. Faleminderit ju vërtet. Mirë, të dashur miq, jemi nesër në orën 11 këtu në Kohë Moderne me mua dhe me Blerina Sheu. Ditë të bukur. Mirë, takofshim. Do të blej një shtëpi.